do të flasim për luftën në lindjen e mesme dhe atë që e pret tani këtë rajon që për momentin ndodhet në flak. Për zhvillimet e fundit, për atë që po ndodh atje, do të flasim me zotin Eduard Hardori, teolog, njohës mjaft i mirë i lindjes dhe jo vetëm, që ndodhet në Turqi. Eduard, përshëndetje dhe faleminderit. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, faleminderit. Një fundjavë përgjakshme në lindjen e mesme. Në bisedën e fundit ju më thatë që mes ofertës së dialogut e të përgjakjes, Trump për momentin zgjodhi atë të dialogut, por kishte qenë e përkohshme. Por pyetja që shtrohet tani është që nëse vdekja ose vrasja e Ali Khameneit, pra lideri suprem Ayatollahut, do të vendosë paqen përfundimisht në lindjen e mesme, apo vetëm se ky është fillimi, se lideri ra, por ndoshta regjimi nuk ka rënë, edhe është vështirë që të bjerë. Po. Me ta thënë drejtën, unë e shoh çështën që Donald Trump, ashtu siç po ta thënë edhe herë më parë, që është vënë para dy zgjedhjeve, pra të zgjedhë paqen dhe të zgjedhë domethënë përfitimin nga kjo paqe, pra ato triliona dollar që do t'i vinin domethënë. Donald Trump zgjodhi në fakt luftën, në fakt nuk ishte ai që e zgjodhi luftën. Donald Trump në fakt është thjesht nën presionin zionist, është nën presionin ndoshta edhe të listës së Epsteinit, të videove të pamje të ndryshme të cilat domethënë mund ta dëmtojnë atë dhe karrierën e tij politike. Dhe për këtë arsye ai zgjodhi domethënë rrugën e gabuar, pra zgjodhi rrugën e gjakut, dhe jo rrugën e paqes dhe rrugën e përfitimit të interesave. Kjo nuk është natyrën e Trumpit në fakt. Po ta shohim, Trumpi është njëri i biznesit, nuk është njëri i luftës, nuk është njëri i idealeve, qofshin ato idealet gabuara apo të drejta. Pra Trump është thjesht njëri i biznesit. E në këtë rast Trump nuk ka bërë zgjedhjen e tij si në natyrën e tij që është. Tani le të dalim te pjesa tjetër, pjesa e asaj që ndodhi dje, domethënë pas pushtimit ose pas goditjes, sulmeve që janë bërë domethënë nga Izraeli dhe Amerika dje, domethënë duke vrarë edhe vetë Ali Khamenei, pra që është ai Ayatollahu kryesori ose lideri kryesor shpirtëror i Iranit, është në një farë mënyrë si papa i Vatikanit, kështu është edhe Ali Khamenei për shiat, për një pjesë të sektit, pra për shiat. Dhe shiat mund të zenë gjithsej në gjithë kombin e madh musliman, umetin musliman, mund të jenë jo më shumë se sa diku ke 7 deri në 8% të gjithë kombit musliman. Pra kjo është numri që mund të numri i popullatës që mund të zenë shiat në pjesën e umetit islamit. Dhe për këta njerëz Ali Khamenei është taon si papa. Mirë, në rastin konkret, ajo që unë kam kuptuar nga gjithçka që ka ndodhur është se Irani është shumë i depërtuar nga Mossadi, nga MIT, domethënë nga brenda. Ashtu si radhën e parë dhe tani, qofse radhën e parë kapën gjumë dhe tani goditje shpejt. Ajo që unë shoh domethënë çështën, pra nëse duam ta trajtojmë nga ana ideologjike se çfarë mund të ndodhi me një shtet të cilit i vritet lideri, dhe jo thjesht një shtet, por thjesht edhe një sekt, që është sekti shiit, domethënë, në të cilin i vritet lideri shpirtëror, e trajtojmë, por përpara se të trajtojmë në këtë mënyrë, do ta shohim nga pjesa tjetër, nga ajo që quhet deportimi i brendshëm që i është bërë këtij shteti. Pra, çështja nëse është aq shumë e deportuar saq edhe tregoi fakti, pra me vrasjen e këtij lideri, mendoj se lufta dhe nënshtrimi i Iranit është shumë i afërt. Mund të themi që nënshtrimi i Iranit mund bëhet fjalë 1-2 ose pra 2-3 ditë dhe Irani rrëzohet krejt. Nëse nuk ndodh ky rrëzim, atëherë do të shohim që do të kemi një luftë gjatë. Dhe lufta e gjatë, domethënë do të jetë një luftë jo vetëm në këmbë luftën e gjatë tani, garda. Shiko, ata në fakt tani të fillojmë ta analizojmë nga ana tjetër, pra nga ana ideologjike çështës, sikur nuk ka tradhti të brendshme më tepër, kupton? Me rënien e Ali Khameneit nuk është se ka rënë sistemi i Ayatollahut, pra ka rënë njeriu, por nuk ka rënë pozicioni i tij. Pra është pozicioni i cili sot ose nesër mund të zgjidhet edhe një lider i ri. Madje un kam dëgjuar që edhe e kanë zgjedhur një lider të ri, por akoma nuk është konfirmuar zyrtarisht. Pra, pozicioni nuk është shembur. Dhe
Përpara se ndodhi ky agresion amerikano-izraelit, Ali Khamenei kishte vendosur një qeveri paralele krejt, për çdo piramidë për çdo komand të piramidës, drejtuese që e priste. E kishte shumëzuar me 3 të tjerë. Do të thënë, imagjino që nëse vritet një komandant, qoftë edhe në gardën e Republikës, që u vra, do të thënë, u vra komandanti dje, u vra komandanti kryesor i përgjithshëm i gardës së Republikës, dje u eliminu, dhe menjëherë zgjedh tjetri. Pra, secili ka 3 zëvendësues të tjerë, të cilët domethënë marrin përsipër këtë gjë. Dhe këto janë të zgjedhur, janë të emëruar, nuk është puna se janë me vota. Në rastin konkret, nëse Ali Khamenei ka zgjedhur zëvendësin e tij dhe e ka porositur që do të jetë kështu domethënë personi që duhet të zgjidhet, atëherë mendoj se edhe ai që do të vijë mbrapa Ali Khameneit do të ketë të njëjtin mentalitet si ai. Amerikanët dhe çifutët presin diçka tjetër. Presin që ai të jetë më i hapur, të jetë më mirë, po e vërtetë është se ata zgjidhen pikërisht që të jenë në të njëjtin orientim. Dhe nga ana tjetër, domethënë po shohim në Iran protestat ndaja në përkrahje të Iranit dhe në përkrahje të sistemit. Domethënë po shohim që mullat e Iranit, të cilët ne mendonim se janë aty si një hije mbi kokën e atij populli, në të vërtetë ata janë shumë të thellë brenda në popull, sepse ata e kanë edukuar me breza. Pra imagjinoni, ata kanë në vitin 73 apo diçka më parë, kur kanë në 79, në fakt. Pra gjithë ky brez, që është brezi jon, është i edukuar nëpër medreset e tyre. Dhe ky është një brez i cili domethënë është shumica e popullit iranian. Dhe këta njerëz domethënë janë ata të cilët sot e mbajnë në këmbë sistemin. Pra edhe nuk bëhet fjalë thjesht për qytetet kryesore, por bëhet fjalë edhe për le të themi për fshatrat, ku gjithmonë fshatrat e një vendi janë ata që janë shumica e vendit. Dhe nëse janë ata shumica, atëherë bie që këto fshatra janë gjithë të indoktrinuara me besimin e kësaj shkolle ose e këtij regjimi. Kështu që nuk pritet prej tyre, në një moment të caktuar nuk pritet që të ketë një rënje të regjimit nga populli. Pavarësisht se mund të ketë, domethënë, ato ndërhyrje toksore, është vështirë që të ndryshosh. Pjesa e ndërhyrjes toksore është e pamundur për amerikanët dhe për izraelitët, domethënë. Izraelitët sot madje kishin publikuar një shkrim ku thuhej që ne jemi zotët e qiellit. Domethënë ata tash, domethënë ata po dalin sipër Zotit në këtë rast. Pra ata janë që ne mbikëqyrim qiellin dhe mjafton vetëm një vendim politik i joni dhe i presidentit tonë dhe gjithçka më fund ju gjejmë aty ku jeni. Dhe ky ishte një kërcënim për gjithë edhe për liderët arab, domethënë. Mirë, por në të vërtetë asnjë gjë nuk ndodh atje, sepse mbi ta në qiell është Zoti. Por çështja është në tokë, pra, jo në qiell. Në tokë çfarë mund të bësh? Asnjëherë nuk mund të fitohet një luftë nëse betejë nuk bëhet ballë për ballë me njerëz. Pra ballë për ballë në terren toksor. Dhe është e pamundur që të marrim të eksportojmë një lider të ri si djali Shaut për ta futur aty. Jo, djali ai Riza Pahlavi është jo thjesht është i pavlerë, domethënë në popull, po fakti në mënyrën se si po e shet veten kohët e fundit e ka bërë edhe më të pavlerë se sa në të vërtetë ishte, sepse populli në fakt djalin e tij ka një përvojë shumë të rëndë dhe shumë të hidhur me babain e tij. Mirë, po krahas kësaj, pra me atë Mohamed Pahlavi si e ka pas ai jati këtij, domethënë, dhe ajo më e keqja ku është se ky i biri është duke u sjellë në një mënyrë jashtëzakonisht tradhtare me popullin e vet, antikombëtare le të themi. Pra, antikombëtare duke shkuar dhe duke bërë aleanca dhe festuar dhe kërkuar amerikanët dhe izraelitët, të cilët deri sot, deri në këtë moment që po flasim, kanë vrarë qindra njerëz civil në Iran, domethënë, janë duke ai është mik i tyre. Dhe në popullin iranian një person i tillë quhet antikombëtar. Dhe ky person, domethënë, nuk ka shans që ai të ketë e përsinë ose të ketë depërtim në qeverisin e atij popullin. Duke ditur që kuptova që ndryshe nga Venezuela që u mbyll për pak sekonda që i mori presidentin, pra Shtetet e Bashkuara, është e vështirë pra që të ndryshohet regjimi pavarësisht se u vra lideri suprem. Shiko, Venezuela nuk udhëhiqej nga lider fetar. Domethënë aty ku ka udhëheqje fetare. Po. Aty ku ka një lider fetar pavarësisht se çfarë feje i përket.
Domethënë edhe papa në Rom, edhe këta jahudit në Izrael, edhe grekët, domethënë këto papastët grek, domethënë në Greqi, janë shtete fetare dhe këto shtete fetare janë shumë më agresive dhe shumë më të thella, me rrojë më të thella se sa shtetet e tjera laike. Shtetet laike, siç ishte Venezuela apo siç ishin në vende të tjera, janë shumë të kollajta të thyen, kurse këto janë shumë të vështira të shkulen. Pra rrënjët e ideologjive fetare janë shumë të rënda ose shumë të vështira, madje nuk shkulen. Pavarësisht se çfarë, pra si thash, pra pavarësisht fesë. Kjo ka të bëjë edhe me anën tjetër, pjesën e umetit musliman, domethënë, të muslimanëve, nuk mund t'ia shkulësh dot ti besimin. Ai palestinezi që ka duruar atje në Gaza për 2 vjet, domethënë, atë dhunë, atë luftë të mërshme, me çfarë ka duruar mendon ti? E ka duruar pikërisht me këtë frymëzim fetar që ka. Imagjino, pra, ajo e ka mbajtur fort atë. Për ndryshe nuk mund të rezistonte kaq shumë sa ka rezistuar aty, sepse në lidhje me çështjet patriotike ne kemi patur, çdo vend ka frymëzimet e tyre patriotike, por në fund fare braktisin vendin. Kurse këta njerëz kanë qëndruar sepse kanë patur frymëzim fetar. Ajo është që kanë. Më dolet tek qëndrimi, po Ali Kamenei, mendoj që edhe nga opinionet, sepse ju keni edhe analizën më të freskët aty nga ekspertët e lindjes të situatës, edhe i përcjellni edhe gëshetoni gjitha. Kishte mundësi pra përveç informacioneve që edhe për tikur, sepse si shtat që rallën e parë Izraeli depërtoi shumë lehtë dhe këtë rallë e pristin ndoshta që të shkonin direkt tek ai. Po zgjolli për qëndruar, ndryshe nga më parë edhe nga Reutersi, që po planifikonte të arratisej për azil në Rusi. Shiko, këto janë pallavra perëndimore, domethënë të atyre që nuk e njohin, nuk e kuptojnë çfarë është feja. Domethënë ata që nuk e kuptojnë çfarë është feja, domethënë laikët përgjithsisht mendojnë se domethënë një dikush, edhe Erdoganit i thanë në grushtin e shtetit në 2016 thanë ka ikë në Gjermani për azil. Po në fakt Erdogani as nuk lëvizi dhe qëndroi domethënë këtu. Pra tu them që këta njerëz të cilët frymëzohen fetarisht, këta njerëz nuk mundesh dot t'i shkulësh dhe një popull siç është populli iranian, pavarësisht doktrinës si kanë, por kanë doktrinë dhe kanë fe, këta njerëz është e pamundur t'i shkulësh në këtë, le të themi, në këtë doktrinë që kanë dhe ato do të luftojnë shumë gjatë. Nëse nuk ka tradhti brenda, nëse nuk ka njerëz të shitur brenda në sistem, atëherë Irani do të luftojë shumë gjatë dhe më e keqja ku është pikërisht në faktin, më fal vetëm pak se bateria. Po, tani bateria të në rregull. Edhe si po thoja pra, por depërtimi i Izraelit fakt. Depërtimi i Izraelit është i thellë deri në kupor lart. I tradhtisë depërtimi, domethënë natyra e Izraelit është e tillë, domethënë që depërton vetëm në mënyrë me mashtrime, vetëm në tilla mënyra djallëzore. Mirë po, ajo prap nuk është premtuese për një kohë gjatë. Le ta kuptojmë këtë gjë, domethënë që nuk është premtuese, ti mund ta shembësh një majën e piramidës, më kupton, por nëse doktrina është e thellë brenda, ti nuk mundesh ta shkatrosh dot atë doktrinë. Sa do ti mund t'i shembësh, domethënë disa gura të sipër. Dhe kjo është ajo që Izraeli beson shumë, i bazohet shumë kësaj. Mirë po e vërtetë është se në fakt Irani nuk bie aq kollaj sa mendon Izraeli dhe Amerika bashkë. Amerika në fakt nuk ka mendje, Amerika thjesht ka armë. Amerika ka ushtar për të vdekur për Izraelin. Amerika ka vetëm për të dhënë, vetëm kaq, sepse nuk i lejohet Amerikës të mendojë. Aty mendimin që e jep vetëm Izraeli, e japin vetëm zionistët. Këtë duhet ta kuptojmë qartë. Dhe çfarë not? Ata e dinë shumë mirë, dhe izraelitët e dinë shumë mirë që Irani nuk do të shembet. Mirë po ata po e bëjnë këtë luftë sepse duan të djegin botën, linjën e mesme. Dhe me anë të djegjes së linjës së mesme, ata mendojnë se në këtë mënyrë kanë mundësi të shkatrojnë sistemet aty për qartë dhe ta marrin linjën e mesme si një pjatë e gatuar, domethënë gati, domethënë për këta. Domethënë në këtë mënyrë pa rezistenca, madje edhe pa popull. Imagjinoni që ata mund të, pra kjo luftë, ky konflikt mund të shkojë shumë më thellë se sa është duke luftuar sot. Nuk bëhet fjalë thjesht për ato raketa që po goditet Izraeli apo po goditet Irani sot për sot, ose edhe vendet arabe që po goditen. Mora aty mund të kemi kriza, le të themi kriza humanitare në një mënyrë jashtëzakonisht shumë të mërshme. Unë para ca muaj mund të ketë, sepse një vend si Irani me 70-80 vite e kusur pa lëvizur kufit, mund të jetë ky momenti që mund të shpërthejnë ndoshta pakicat ashtu si nuk ka Izraeli.
Jo kurrë, jo Këtë duan ta bëjnë ata. Po si thash, domethënë, aty doktrina është e fuqishme, doktrina fetare është e fuqishme. Unë më tepër kam frikë diçka tjetër se sa shpërbërën e Iranit. Domethënë shpërbërën e Iranit unë nuk e shoh në një plan të afërt, domethënë. Ndoshta mos një farë kohe, po sot për sot nuk e shoh fare që mund të ndodhi një as kurdët, as azerët dhe as këto belushët këtu poshtë në jug nuk e kanë shansin që ose nuk e kanë mundësinë dhe as përgatitjen për të bërë ballë një lloj shkputje ndaj Iranit. Mirë, po çështja ku është? Ata po godasin botën arabe, po godasin gjirin persik, shtetet e gjirit persik. Unë para ca muajsh kam qenë gjirin persik dhe di se çfarë se sa të brisht janë ato vende. Domethënë ato janë vende shumë të brishta, rasti konkret në Arabi Saudite për shembull. Ne shikonim aty, madje kam diskutuar me vetë arabët. Jetonin luks, një luks të papar, domethënë aq të madh. Mirë, po në fund fare kur po diskutonim me ta, ore, si bëhet? A mund të ktheheni prap ju në çadra siç keni qenë? Përgjigjja atyre aty të paktën që fola, tha jo, nuk kemi mundësi të kthehemi. Pse të kthehemi? Ne kemi gjitha gjërat këto. Po i thash, po nesër me ju heq energjinë elektrike. Sigur një goditje mi rën centralit kryesor energjetik që mund të ketë në një qytet, i bie që atje nuk mund të jetosh dot në atë vap të tmerrshme. Unë kur shkojsha që vizitohesh atje, domethënë, nuk rrinim dot jashtë. Dhe jo vetëm ne, po të gjithë njerëzit nuk rrinin dot jashtë, sepse ishte tmerr. Dhe duhej vetëm të futesh në kondicioner që të jetoje. Dhe në këtë rast pra, ai popull ose ato popujt aty janë shumë të brisht para këtyre krizave humanitare që mund të ndodhin nesër, domethënë që mund t'ia shkaktojë Irani. Nuk bëhet fjalë vetëm që tani Irani këtyre vendeve të gjirit, Dubajt e tjera Emirateve, për presion ndaj SBA-s? Jo thjesht për presion ndaj SBA-s, po normalisht ajo zyrtarja, pra ose justifikimi zyrtar është fakti që këta kanë bazat ushtarake amerikane aty. Pra ata kanë goditur bazat ushtarake në Bahrein, në Katar, në Kuvajt, në Arabi Saudite, në Oman, në Emirate. Pra gjithë këto vende kanë goditur bazat ushtarake amerikane në këto vende, sepse Irani ka thënë që unë nuk mund të arrijë dot atje në kontinent, pra në Amerikë, por ka mundësi çka ke këtu afër unë të shkatroj. Mirë, po e vërtet është që aty ka dhe një farë për mendimin tim diçka që nuk thuhet, është edhe fakti që Irani këta i sheh si armiq. Jo vetëm armiq doktrinor, pra jo vetëm armiq sepse Irani sunitët në të vërtetë, shiitët, sunitët i shohin si armiq. Në anën doktrinale. Por pavarësisht kësaj, domethënë se është një temë e cila domethënë është shumë e gjatë dhe nuk është prioritare me të drejtën, pra nuk është ky thelbi i armiqësisë në të vërtetë, por i sheh si armiq sepse janë bashkëpunëtorë të zionistëve, të amerikanëve, dhe të cilët nesër domethënë i kanë, pra me pak fjalë, ai e sheh një arab si një njëri të amerikanëve i cili mund të më shkatrojë nesër ose është kërcënim për mua. Dhe për këtë arsye mundet edhe ti sulmoj në vendet arabe. Dhe kjo është ajo që po ndodh dhe ajo që unë i friksohem shumë vendeve arabe. Por nëse e zgjerojmë pak valën e ndikimit të kësaj lufte ose të kësaj që po ndodh aktualisht, për të dalë pastaj edhe arsyet pse po ndodh, pra nëse zgjerojmë valën, ajo ngushtica e Hormuzit që është mbyllur sot, domethënë sot është deklaruar zyrtarisht mbyllja, madje kanë sulmuar dhe një anije të ankoruar, një anije kështu naftmbajtëse, ka ankoruar pranë prigjeve të Omanit, e kanë godit, dhe çështja pra është që në gjithë ekonomia botërore do shkatërrohet. Për ne domethënë nuk është fjala vetëm për naftën, po për ne domethënë madje edhe spinaq kur shesin fshatarët në treg domethënë, kur i pyet pse tu ka rritur çmimi, ai thotë sepse është rrit nafta. Po kupton, kështu që imagjinoni se çfarë do ndodhi me çmimet në Shqipëri dhe në gjithë botën. Pra mjafton ky si justifikim, do të ketë edhe shumë abuzime të tjera pastaj. Qofshi kanë lidhje drejt për drejt me naftën, po qoftë edhe nëse s'kan lidhje drejt për drejt me naftën. Ai thjesht thotë është rrit nafta, është rrit jetesa, dhe në fakt fund fare të gjithë kanë lidhje drejt për drejt me naftën, sepse edhe prodhuesi është njëri që jeton dhe blen gjëra të tjera, han, gjitha këto shkojnë në zinxhirin në fund fare shkojnë te nafta, dhe zinxhiri ushqimor mund të rritet, dhe me rritjen e zinxhirit ushqimor mund të kemi probleme të mëdha sociale në për shoqërinë ndryshme botërore. Po pozicioni i Turqisë në këtë mes, sepse përpara të konfliktit ishte mjaft aktive, Hakan Fidan që ne kemi folur me ofertat e gjitha. Po tani e vërtet. Me ta thënë drejtën,
Turqia aktualisht është duke qëndruar neutrale, nuk don që të përzihet në këtë, nuk don që në fillim që të bëjë kjo luftë. Mirë, kur bëhet fjalë që ke një kancer aty afër, domethënë që është Izraeli, atëherë dihet që patjetër luftën do ta presësh dhe Turqia është e përgatitur për luftë, me të drejtën. Por nga ana tjetër, domethënë, po rrin neutrale. Izraeli, sepse nuk besoj që Irani ashtu siç bëi me vendet e gjirit godasë Turqinë. Jo, unë nuk mendoj se Turqia do të godasë ose do të jetë në aleancë kundër Iranit në këtë moment. Imagjinoni që Turqia nuk ka qenë në aleancë me Rusinë kundër Ukrainës, ose nuk ka qenë në aleancë me Europën kundër Rusisë, pra një vend që është aq larg, jo më të bëhet aleat ose të mbajë anën e dikujt në këtë luftë që e ka në derën e vet, domethënë, ose e ka direkt në gardhin e vet, sepse ata kanë lidhje kufitare me njëri tjetrin, Irani me Turqinë. Pra, Turqisë nuk i intereson të jetë sot për sot të jetë aleate askujt ose të vihet në anën e askujt. Sepse nëse vihet në anën e dikujt, atëherë ana tjetër do ta godasi. Dhe ai konflikt mund të hyjë në shtëpinë e vet, si të fjalës. Tash ata janë përgatitur për të gjitha situatat, për të gjitha skenaret e luftës, pra janë përgatitur edhe për skenarin kur mund të ketë shumë refugjat dhe duhet t'i bëjmë ballë, domethënë duke i vënë një mur, një gardë sigurie, domethënë në kufirin e tyre që mos lejohen refugjat të tillë të vinë, por unë më tepër se sa shoh refugjat nga Irani, unë shoh domethënë refugjat nga bota arabe. Domethënë sinqerisht krizat humanitare që do të ndodhin, do të ketë shumë refugjat në të ardhmen. Domethënë ato vendet e gjirit që për cilat po flasim, ata sheikët me fustan të bardhë, kështu që ne i mendojmë sheikët e Floririt, si i themi fjalës, ata mund të vijë shumë shpejt që mund të bëhen edhe refugjat gjithë. Pra shkojmë, por çfarë ndodh brenda kufirit është vështirë që të depërtohet ose të thyhet. Në Turqi, tek lidhja që ju thatë, lidhja e fortë. Në Turqi, domethënë, Turqia është shtet që i ka studiuar gjitha skenaret dhe pikërisht edhe këtë skenarin e ka siguruar që domethënë të mos dëmtohet nga prurjet masive të refugjatëve, pavarësisht se izraelitët do të bëjnë punën e tyre, domethënë duke nxit val refugjatësh nga Irani drejt Sirisë, drejt Turqisë, por mendoj se nuk do të ndodhi diçka e tillë. Po kështu edhe në Siri, me që u përmend edhe Siria, mendoj se edhe në Siri nuk do ndodhin të tilla val refugjatësh. Por krahas këtyre dy masave që i ka marrë Turqia, unë mendoj se edhe vetë Irani nuk do të arrijë deri në nivelin e daljes së refugjatëve nga shteti i Iranit. Në paktën mendimin im paraprak ky është, nuk e di, ndoshta nesër mund ndryshojnë gjërat. Por në fund të fundit Shtetet e Bashkuara pasi prej një krah për naftën me Venezuelën, Kinës, tani edhe me Iranin, pra nga ana aspekti ekonomik i dha një goditje. Jo një goditje, por është goditje shumë e madhe, domethënë kjo që i ka dhënë Amerika. Sepse ju keni folur për tubacionin që ishte planifikuar të ndërtohej, madje domethënë çështja është që a do të jetë e aftë Amerika ta përballojë tani pjesën e kthimit të përgjigjes së Iranit, dhe kur them Iranit, mas Iranit edhe Kinës, sepse këtu në këtë rast nuk po luhet thjesht për fatin e Iranit, po luhet edhe për fatin e Kinës. Dhe Kina mund të humbi një burim shumë të madh, domethënë ekonomik, domethënë burim të energjive, domethënë shumë të madh që është Irani. Edhe në këtë rast a do ta lejoj Kina këtë çështje, do ta lejoj Irani i mbështetur nga Kina këtë çështje, këtë ne mbet ta shohim, por unë jam i bindur që nëse nuk do të ketë tradhtim të brendshme, që prap edhe këtu nuk mendoj se Kina po rrin duar lidhur, sepse edhe Kina ka inteligjencën e vet dhe besoj që do ta ketë ndihmuar Iranin që mos ketë deportime nga Mossadi e CIA, domethënë brenda, ose edhe nëse ka, duke i shkatruar ato. Kështu që në këtë rast mendoj shumë se duhet të presim një luftë madhe ose një kundërpërgjigje shumë të rëndë për amerikanët, një kundërpërgjigje iraniane dhe mas tyre kineze dhe ruse kundër Amerikës. Mund të shohim ndoshta edhe siç kanë reklamuar edhe vetë ata, mund të shohim edhe mbytyje anijesh dhe aeroplambajtëse. Ditën në vazhdim do të na tregojnë më shumë për këtë çështje. Nuk folëm. Ose si alternativë. Programi bërthamor iranian është një program, për mendimin tim, Irani e ka. Unë mendoj se e ka.
Domethënë thjesht ai po lun me këtë çështje, edhe ndoshta në një moment caktuar mund të befasohemi kur nëse Amerika gjuan me bombë bërthamore dhe ai gjuan me bombë bërthamore. Domethënë sepse nuk përshtohet as kjo mundësi, sepse në ndecet amerikane me bomba bërthamore janë aty. Edhe destrojeret të cilët kanë raketa balistike bërthamore janë po aty. Plus edhe Izraeli nga ana tjetër, domethënë intereson të ketë një luftë bërthamore, sepse mendon se me djegjen e gjithë, sidomos kësaj zone, me djegjen e kësaj zone do të ketë do të ketë mundësi komande të gjithë këtij vendi ose do të marrësh kontrollit të gjithë këtij rajoni dhe të ndërtojë shtetin e madh Izraelit, siç ata e kërkojnë. Mirë, po problemi i Izraelit është problem jo vetëm problem sigurie, është problem demografik. Domethënë, ai kërkon një kafshat aq të madhe sa që edhe goja nuk i ka aq të madhe. Më kuptoni, pra, imagjinoj, don të marrë popull rreth 200-300 milion njerëz, domethënë i bie që të dëmtohen prej këtij shteti që quhet shteti i Izraelit, dhe këtë do ta bëjnë një shtet me 9 milion njerëz, që edhe këta 9 milion njerëz që i ka nuk janë gjithë izraelit, pra janë edhe palestinezët aty. Imagjinoni tash gjithë ta njerëz, 300 milion arab që ka aty për qark, pa folur pasaj për turqit, pa folur për gjithë muslimanët e botës, ai duhet i globërojë gjithë këto, duhet i vrasë gjithë këta, duhet i shkatërrojë gjithë këta, që të ndërtoj shtetin e vet. Dhe çfarë mund të bëjmë këtë shtet? Domethënë sa do ta mbushi këtë hapësirë toksore, domethënë që ai kërkon me 9 milion njerëz që ka. Pra është çështje edhe matematikisht e pamundur për Izraelin. Pavarësisht se ata do të pretendojnë gjëra të tilla dhe kanë mendime të çmendura idiote, domethënë dhe psikopate, domethënë të asaj doktrinës tyre raciste, zioniste, ku vetëm ne thotë jemi njerëz dhe pjesa tjetër janë gojim, janë njerëz, janë kafsh, por thjesht Zoti ka bërë me fytyrën tonë, në mënyrë që na shërbejnë më mirë. Pra, këtë lloj doktrine ata mendojnë se kjo doktrinë do të fitojnë në fund fare, por unë mendoj se nuk ka për të ndodhur kjo gjë dhe shumë shpejt të shohim rrënimin e Izraelit dhe bashkë me Izraelit edhe ata që mbështesin Izraelin, amerikanët, po ashtu edhe gjithë perëndimin që e mbështet Izraelin, e ka fjalën për qeverit, por jo vetëm për qeverit, por edhe për popullin ndoshta mund të rënohen, sepse keq qeverisja dhe abuzimi i qeverisjeve, qoftë në Amerikë për shembull, qoftë në Europë, abuzimi i tyre me popujt mund të sjellë domethënë dhe luftën civile të mbrëmshme. Dhe kjo nuk është larg. Kjo për ta mbyllur, se bota muslimane duket sikur ka qenë herë kaq në udhkryqin. Edhe kush do ta tërheqë për ta nxjerrë te kjo që ju thash. Ne kemi, shiko, bota muslimane, pavarësisht se është kështu si është sot, bota muslimane ka diçka të mirë që mund të japi shansin të mbijetojë të kjo çështje dhe të kthehet për të bashkuar. Dhe ajo është, siç thot Allahu në Kur'an, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Thot, kapuni gjithë pas litarit Allahu, thot, dhe mos u shpërndani. E nëse ne i kapim militarit Zotit që na ka çuar Zoti për mu bashku me njëri tjetrin, ku thot një ajet tjetër thot në Kur'an, thot muslimanët janë vëllezër njëri tjetrit, bëni paqe me mes vëllezërve, pra ne shumë shpejt mund të unifikohemi me njëri tjetrin, sepse për mua nuk është asnjë problem që unë të unifikohem me një vëlla musliman nga Indonezia, nga Malezia, nga Australia, nga Amerika. Nuk e kam problem, pse se është vllai musliman, thot la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Këtë lloj uniteti dhe këtë lloj frymëzimi ideologjik nuk ekziston në asnjë vend, në asnjë lloj kombi tjetër. Edhe të krishterët nuk e kanë, edhe ortodoksët nuk e kanë. Çifutët jo, sepse edhe çifutët janë të ndarë në lloj sektesh. Por Islami e ka. Domethënë një musliman prej Bosnje, prej Shqipërisë, dhe një musliman prej Jemeni, prej Afrike, prej kudo bashkohet me njëri tjetrin kollaj. Sepse i thot vlla. Kupton, kjo është çështja. Edhe ne mund të bashkohemi shumë kollaj nëse vërtet do vi një moment dhe do të vijë një moment kur Zoti e ka caktuar, kur ne ndoshta vështirësitë e mëdha do na bëjnë që ne të bashkohemi me njëri tjetrin. Unë e shoh kështu çështën, kupton? Pra do të vi një moment kur do shkoj puna deri në një pikë shumë kulminante, dhe atëherë pastaj populli musliman do t'i shkatërrojnë këto qeverisje që kanë, sepse janë qeverisje që na marrin larg njëri tjetrit. Janë këto pushtete të shitura, kujslinge, domethënë, të cilat na mbajnë larg njëri tjetrit. Mbajnë sauditët larg turqëve, mbajnë turqit larg shqiptarëve, mbajnë shqiptarët larg le të themi egjiptianëve.
Përndryshe nuk ishte pse të ndodhte kjo, sepse ne jemi një kom, ne jemi një umet. Dhe po ta shohësh, edhe media, dhe ata të cilët islamofobia përgjithsisht e ka shumë frikë kur ne themi jemi umet musliman. Ne na duan të jemi vetëm vende të vogla, shqiptar musliman, bosnjak musliman, kosovar musliman, nuk na duan të jemi umet musliman. Dhe kush për ata, domethënë për laikët, ata cilët janë islamofobë në të vërtetë, kush beson që i beson pra idesë së umetit musliman, është i rrezikshëm. Sepse kërkon bashkimin e të gjithë muslimanëve, po të bashkohen gjithë muslimanët, ashtu siç duhet të bashkohen, sigurisht që qeverisin botën pastaj, me lejen e Zotit. Të falenderoj shumë për bisedën. Respekt valla.